Konflikti brenda një çifti të fejuar ish ka shkaktuar tre të plagosur në qytetin e Shkodrës. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në lagjen Guerrile gjatë orëve të mbrëmjes. Çifti bashkëshortëve, Vate Gjyste Guri si dhe mbesa e tyre 12 vjeçare, i janë qelluar me breshëri Kalashnikovi brenda në banesë. Sipas policisë, autori i dyshuar i ngjarjes është 24 vjeçari, Mikel Thani. Çdo gjë ka ndodhur pasi në mes 24 vjeçari Thani dhe vajzës së familjes Guri ka pasur konflikte gjatë orëve të ditës së martë. Ndërsa gjatë mbrëmjes, çifti të fejuarve po sjarroheshin edhe me familjarët e tjerë të vajzës, mirë po debatet kanë degeneruar deri në fyerje. Kjo gjë ka bërë që Thani mes debateve të largohet nga banesa e familjes Guri për të rikthyer i armatosur me Kalashnikov dhe të qelloj pa paralajmëruar me breshëri në drejtim të shtëpisë. Për pasoj, kanë mbetur të plagosur bashkëshortët Vate Gjyste Guri, 46 dhe 45 vjeç, dhe mbesa e tyre 12 vjeçare, E Guri. Me njëherë në vend ngjarje janë nisur forca të shumta policie dhe të ndërhyrjes së shpejtë. Ato kanë nisur hetime dhe kanë shpallur në kërkim autorin, por ky i fundit duke shfrytzuar errësirën ka arritur të largohet. Tre të plagosurit e familjes Guri, pasi janë dërguar në spitalin e Shkodrës, janë nënshtruar ndërhyrjes kirurgjikale, ndërkohë që policia po punon për vënien në prangat e autorit.